Rikthehemi në friend zone dhe siç e kemi përmendur disa herë, ju mund ta ndiqni në faqen tonë zyrtare friend zone ABC dhe të komentoni për sa I përket temave që do doni të diskutojmë këtu në studio. Ndërkohë, një hapësirë tjetër që ka krijuar friend zone për artistët e rinj është mundësia për të promovuar materialet tuaja të reja muzikore. Një prej artistëve që na ka kontaktuar për të promovuar materialin e tij është pikërisht Alesio, i cili do të kemi në lidhje direkte për të folur për këngën e tij më të re me titull Harom. Alesio, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi të kemi në friend zone. Faleminderit. Si keni kaluar? Mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit. Alesio, e nisim më një herë me produksionin tënd më të fundit muzikor. Harom ishte një këngë e publikuar nga ty disa javë më parë. Si nisi ideja për të realizuar këtë material muzikor? Si nisi punimi për videoklipin, duke patur parasysh edhe vështirësitë ndër nga ana tjetër, si kanë qenë pritshmëritë dhe si ka qenë reagimi I publikut? E kuptoj. Kënga Harom në fakt është nisur nga muaji nëntor, po për shkak të pandemisë, siç e dim të gjithë edhe tërmetit, gjitha këto gjëra që kanë ndodhur, në fakt kemi pas probleme për ta realizuar në kohën e duhur, sepse Harom është një projekt I cili është paramenduar për të dalë në muajin janar, po për shkak gjitha këtyre problemeve, siç I përmendëm edhe pak më përpara, Harom u realizua tani, edhe menduam ta sillnim ndoshta sa do pak ndryshe, pak më verore, diçka të tipit, diçka samërinore, edhe Harom ka qenë, si thuash, projekti, do më thëmë projekti imi parë, që pas periudës edhe Voice of Albania që unë ka marrë pjesë, ishte dëshira ime për të sjellë një po balad, për të qenë më afër publikut pas një periudhe e goxha pauze. Mendon se baladat janë ato që preferojnë më shumë nga publiku? Në fakt, publiku është I prirur të dëgjoj rrymë të ndryshme, le të themi. Kjo është që preferencash shije personale që gjithë të ti I kap, po unë mendoj që të stjel një po bëllat, ndonë ka pak ndryshe, edhe kjo ishte, do me thënë, si të është preferenca personale e imja, pëse salla një po bëllat. Cili ka qenë një nga komentet më pozitive që ke marrë për këngën? Në fakt, komente pozitive kanë qenë të shumta, shumë fansa mbështetës që më ndjekin në rrjetet sociale si Instagram ose shumti, kanë pasur komente shumë pozitive, kënga është pëlqyer, pastaj përket pritshmërive të mia kanë qenë pak më të shumta, po ndoshta siç e ka dhe pak më përpara, ndoshta periudha e gjatë e pauzës time që prej periudhës së Voice-it I ka bërë që njerëzit ndoshta të më harrojnë pak edhe çdo gjë, domethënë, presim që të shkojë në vijën e duhur. Po. Zakonisht këngët e tua ose materialet muzikore I punon vetë për sa I përket tekstit apo muzikës apo ke edhe njerëz që punojnë me ty? Për pjesën e tekstit dhe pjesës së melodisë, un kam përzgjedhur që këtë herë për këtë material të punoj vetë. Ndërsa pjesën e muzikës un kam bashkëpunuar me një kompani e cila quhet OGB. Ata kanë bërë djemë për analizuar muzikën, ndërsa përsa I përket tekstit edhe pjesës të melodit, unë e kam shkruar vetë, jam përpjekur që gjithë shka ta bëj vetë. E kuptoj, përsa I përket materialeve të reja muzikore, je duke punuar ndo një, atë ka shpërbyer edhe ty si shumicën e artistëve karantina për të realizuar këngë të reja? Absolutisht që po, karantina ka qenë një moment pauzë dhe letemi për të gjithë artistët, jo vetëm për mua, edhe duke qenë se të gjithë kemi qenë të mbyllur dhe të izoluar në shpi, normalisht edhe frymëzimi ndo njëherë varet, se si, sepse ndo njëherë të duhet pak ndoshta natyrë, ose të dalësh, ose nuk e di, po për mua karantina... Sa të ka frymëzuar më shumë gjatë karantinës? Karantina ka qenë... Për mua, do më thëmë, ka funcuar për të marrë më tepër me pjesën e teksteve, melodisë, edhe e kam shfrytzuar për anën pozitive më të mundshme për vetën time. E kuptoj. Nga ana tjetër, u bërë pjesën në njën për këtyre sfidave virale të TikTokut, Instagramit, apo ishe një djali qetë që thjesht e shijove me ato mënyrat që ne të gjithi dim tashmën, Netflix, në një videoloj edhe televizor shumë. Në fakt, edhe pjesë e TikTokut kam qenë, duke qenë se kemi qenë pauzë, pushim, nuk është të kemi pas diçka për të bërë këtë periudhë kohë, normalisht edhe mua më ka rëmbyer kjo vrulla e TikTokut, si gjithë të rinjtë të tjerë, edhe kam shfrytzuar maksimalisht edhe pjesën e TikTokut dhe amargëtuar pa masë.
Videoklipi I harrom ndërkohë nga ana tjetër. Si u realizua, domethënë dhe a patët vështirësi për ta realizuar me kohën e pandemisë që është aktualisht? E kuptoj. Videoklipi është realizuar nga Max Production, që gjej mundësinë edhe t'i falenderoj stafin e Max Production. Kemi pas pak pengesa për sa I përket pjesës së xhirimeve të videoklipit. Veç pak, ama jo shumë, dhe ka marrë një kohë pak më të gjatë nga e cila e shpritur për të shpërndarë dhe për të dalë në datën duhur. Klipi ka marrë rreth një hafte xhirime. Dhe nuk është çdo ka qenë çdo gjë e lehtë, ka pasur vështirësitë veta për shkak të pandemisë siç e përmendëm, po më në fund e kemi realizuar edhe a kemi arritur qëllimin tonë. Okej, Alesio, të falenderoj me të vërtet shumë për këto minuta që gjete për të qenë pjesë e Friendzone për ditën e sotme dhe absolutisht në momentin e parë që do të kesh materiale të reja muzikore, do të jesh I ftuar me shumë kënaqësi, ndoshta kur të mbaroj pandemia edhe këtu në studio. Ndërkohë do të ndjekim edhe materialin tënd muzikor që ke publikuar siç e tham, por këtu kam mbritur edhe fundi I Friendzone për ditën e sotme. Faleminderit të gjithë ju të cilët keni qëndruar me ne përgjatë këtyre minutave, ne mbyllim pikërisht me materialin muzikor. Nga Alesio.